Jo, jo. Kam në basnenit 27 regulorës, sa erë ta kërkoj fjallën për shprehur qëndrimin e qeverisë, në këtë seancë parlamentare ma garanton regulorja, zoti Berisha. Tani unë, në fakt, nuk e kuptoj se nga Ukraina te Komisioni Hetimor dhe nga Komisioni Hetimor në Durrës. Pra, lëmsh. Zoti Berisha, është fakt sot që Shqipëria është më e pastër. Dhe koha kur qytetet tona pastroheshin me punë vullnetare ka ikur, edhe pse unë e kam të qartë se ju dëshironi të kthehemi te ajo kohë e parë kur qytetet tona pastroheshin me punë vullnetare, por sot Shqipëria është më e pastër dhe që të jetë më e pastër do të duhet paguash. E dyta, Komisioni Hetimor Parlamentar dje ka përfunduar veprimtarinë e vet. Shumë shpejt do të kemi një raport të atij Komisionit Hetimor Parlamentar me gjetjet e komisionit dhe kur të jetë rada për të diskutuar këtu në Kuvendin e Shqipërisë raportin e Komisionit Hetimor Parlamentar për çështjet e impiantit të trajtimit mbetjeve, sigurisht do të kemi edhe një debat real me shifra reale, edhe pse nga ai komision u pa e qartë që 430 milion euro janë vetëm në kokën e kryetarës komisionit edhe të kryetarit Partisë Demokratike. Sepse sigurisht unë e thash dhe pak në fjalën time, nëse ju pretendoni të vinin në pushtet në vitin 2015, unë ju komplimentoj që po e luftoni korrupsionin në vitin 2022 për 2015-ën. Por shifrat janë ato që janë. Nga buxheti i shtetit për të dy inceneratorët apo impiantët e trajtimit mbetjeve, se incinerimi është proces, janë paguar 55.3 milion euro me TVSH. Sigurisht që Tirana paguan tarifën e shërbimit. Tani lërin i shqiptarët se e kanë parë komisionin e timor, do na dëgjojnë dhe ne në diskutimin që do t'i bëjmë raportit, por të lëm drejtësinë të flas. Për të gjitha këto që ju flisni këtu, ta lëm drejtësinë të flas. Faleminderit. Po zoti Berisha, replik. Replik. Unë mendoj se ministri Manja nuk ka të drejtë morale absolutisht të flasë për pastrim e stërpastrim në një kohë kur ai ka dhënë firmën dhe votën e tij për mbytjen e Peshkopisë. Ulsi Manja do mbahet mend histori si njeriu që tentoj se zotë arri kur, e garantoj, t'i bëj gjëmen më të madhe, t'i bëj dibres atë që si a bëj dot as një pushtus. Ulusi, të kërkoj të vish në debat publik në Peshkopi, bashkë me mua, të dalim para dibranve të dy, dhe të shpjegojmë qëndrimet rreth Skavicës, merë po deshe dhe këtë duesh me vetë ti, merë ato shkresat, se më citoni mua ju, ka thënë për Skavicë. Po, kam thënë dhe them, Skavica variant i vogël duhet nërtohet, por variant që nuk përmbyt asnjë shtëpi, kurse ju e qoni përmbytjen gjerë në anën tjetër, në dibër të madhe. Si mund të përftyrosh një akt të tillë ti ndaj dibrës? Çdo gjë mund të quash, po dibra nuk mund të njihesh i tillë. Fjala për zonjën. Jo, kaq, nuk ka përgjigje. Jo, nuk ka replik mi replik. Ju lutem, nuk ka replik mi replik, zoti Manja, ju lutem. Në qovë se do marrë është fjallën si minister, mere fjallën si minister, replik mi replik nuk ka. Tani, unë e kuptoj që nga Kalaja e Dodës dhe nga Baqëllara të flasish di brave për Skavicën. E mere fjallën si minister. Kur as Baqëllara dhe as Skavica dhe as Kalaja e Dodës në fakt nuk kanë probleme me Skavicën. Por gjithsesi, zoti Berisha, dibranët të njohin edhe ty edhe mua. Unë jam dibran dhe e kam përnder që jam nga Dibra. Dhe unë në Dibër vete çdo ditë dhe çdo javë, sepse ajo është vendim.
nuk e di sa herë vete ti me linjën tënde, po unë atje vete për ditë. Dhe sa për Skavicën, unë ta thash tentën që kaloi, që ka qenë ëndra jote në Syrtar, dhe mjafton të marrish audio në fjalës që ke mbajtur në Këshillin e Ministrave kur ke ardhur në pushtet në 2005 për Skavicën, dhe do ta bëj publike atë fjalim me aq pasion sa që ke fol për Skavicën ti si ëndra jote e vjetër. Por unë nuk e di, ti ndoshta xhelozohesh sepse Skavica tashmë është jo vetëm projekt i qeverisë shqiptare, por është edhe projekt me mbështetjen e qeverisë amerikane, e shtetit amerikan. Dhe unë e di që ti kur bashkohet Amerika mbrapa ke probleme, por nuk është pjesë e imja kjo. Nuk është pjesë e imja. Sigurisht unë në debat publik me ty për Skavicën nuk vi. Nuk vi sepse jam për ditë atje duke u shpjeguar qytetarëve të mi, edhe të ardhmen e Dibrës, edhe Skavicën, edhe rrugën e Arbrit dhe potencialet turistike që do shlirohen tashmë e mbrapa në Dibër për shkak të rrugës Arbrit. Dhe ata nuk i presin prej teje, dhe ti je i bindur që nuk presin prej teje. E presin prej kësaj qeverie dhe sigurisht prej zgjedhurve vet që i kanë zgjedhur me votë lirë. Po, zoti Berisha, replik me qënë se kishte fjalë, zoti Manja. Jo, s'ka më të shizë. Zotri, në të mban, urdhon nesër në fushaliaj, që ti ke planifikuar të afusish në nuj dhe shpjegoha atyre banorve se si ka mundësi ti të mbështesish një vendim të tillë. Të vish në fushaliaj nesër, të jemi të dy bashkë. Dhe unë ju garantoj ju me cilin do hajde, do kesh trajtim të mirësjellët, por shpjegoju banorve sepse ke vendosur t'ja u varrosish shtëpi dhe varre. Qëtar të shtu në ty? Si ka mundësi, qëfar një brani e ti, më thuj mua, që më mërë një vendim t'il, përsa i përket rrugës Arbrit, unë mund të them me knajsi sa ajo është projekt i Sali Berishës. Dhe ju keni 11 vite që së pobaroni dot 27 kilometra, se 32 kilometra u përfunduan nga qeveria më parshme. Dhe këtu, dale, se Darda e ka bishtin mrapa, zoti Ulsi, e ka bishtin mrapa. Dalja jote, dalja juj këtu për incineratort, tregon se gjemia juj pëmbytet. Pëmbytet dhe faktikisht init pash pres. Qeveria juaj ju garantoju nga revolucionit demokratik paqësor do të digjet simbolikisht fjala në flakt e incineratorve që virtual që ngritet, se ato janë virtual, s'ki ngrit asgjë, ju vetëm keni marrë parat. Ndaj edhe një herë të bëj thirrje ose hajde në Peshkopi, në nesër në fushaliaj, ose deklaro këtu se heq dorë nga mbështetja për Skavicën. Këtë do. Atër po vjedhë unë pas nesër, po dhe. Fjala për zonjën Gjulameti.